Ekspert amerikan të fushës së bibliotekarisë dhe shkencave të informacionit do të punojnë gjatë një viti për të ndihmuar bibliotekarët dhe specialistët e informacionit në Kosovë për të themeluar një program kombëtar në fushën e arsimimit bibliotekar dhe kulturor si një komponentë e rëndësishme e programit mësimor profesional për biblioteka. Dhe gjithë kjo pritet të realizohet në kuadër të projektit Biblioteka në shërbim të komunitetit. Themelimi I këtij programi implementohet për herë të parë në historinë e zhvillimit bibliotekar në Republikën e Kosovës, palë ndihmës dhe përkrahjes nga Ambasada Amerikane në Kosovë në bashkëpunim me Bibliotekën Kombëtare të Kosovës. My name is Rob Montoya. I am assistant professor of information studies at the University of California, Los Angeles, or UCLA. And I'm very pleased to be able to talk for a moment about the exciting program that we have created for Kosovo libraries in coordination with the National Library, the U.S. Embassy there in Pristina, as well as the Fulbright Specialist Program. I want to begin by expressing deep gratitude to the U.S. Embassy for their support to begin this program, which I think is really just absolutely important. I think libraries are far more than books when we think about their role in society. They are intended to support broader national goals, such as democracy and equal participation of individuals in society. And so libraries, in a lot of ways, are at the center of a lot of national institutions. They are very, I think, important and vital partners with the educational sector, with elementary schools, with high schools, with universities and colleges. They support not only, of course, the books that are necessary, the reading material, journals, periodicals, but they also have a suite of programming that is specifically catered for curriculum in all of these areas. Importantly, though, I think, and this is integral here in this context, because the U.S. Embassy's grant is to support the Kosovo's home theme. And to say that means that libraries are also very important and play a role in how we as communities come together to understand what it means to be Kosovar, and how we kind of attend to our national history and how we work together to create a future in the country. And so by through that and with that goal in mind, libraries are also really important to support communities in the area. And they do this in a lot of different ways, right? They do this through different kinds of programming, right? Cutting edge programming. They work with various youth and children, for example, to support the acquisition of literacies. But they are also very important to lots of specialized, right, underrepresented communities. You think about the kinds of programmings that libraries can give disabled individuals or youth in transition at all levels, which is to say youth that are exiting high school and looking to go into higher education, or youth that are looking to go into the technical center and seek out jobs in lots of different areas. And so in this way, libraries are also very much an engine of support for the economic sector. They are there for informal and sometimes formal learning opportunities that help bolster the skills that are necessary for a variety of jobs. Për herë të parë në Republikën e Kosovës, po fillon të implementohet një program e karakterit të arsimimit dhe trajnimit bibliotekar për fusha specifike të bibliotekarëve të cilët punojnë në bibliotekën kombëtare, në biblioteka publike, në bibliotekën qendrore universitare, në biblioteka speciale, të cilëve do të jepet mundësia të trajnohen në fushën specifike të cilën punë ata e bëjnë. Stafi bibliotekarës, punëtorët e bibliotekave, mësimin e tyre për bibliotekarin dhe për fushën që ata punojnë, I kanë marrë nga gjeneratat e mëhershme.
tash kryesisht janë të pensionuara gjenerotat, dhe që është përcjell përvoja atyre gjenerot pas gjenerote deri më tani. Nuk ka pas një formë të tillë të organizimit siç po pretendon Biblioteka Kombëtare e Kosovës. Ka pas trajnime ad hoc të ndryshme për fusha të ndryshme, mirë po deri më tani nuk ka pasur një formë të tillë të organizimit rreth trajnimit dhe arsimimit bibliotekar. Natyrisht që edhe projekti, po edhe vetë biblioteka ka pas nisma të vazhdueshme ndër vite për të themeluar një program të tillë bibliotekarit, i cili do të aftësonte bibliotekarët në fushat të cilat ata punojnë. Nga Biblioteka Kombëtare e Kosovës pritet që të institucionalizohet ky program duke aplikuar për kualifikim dhe validim në Agjencionin Kombëtar të Kualifikimeve. Më pastaj, secili bibliotekar i cili do të ndjek trajnimet, do të hynë në një test provues për të marrë certifikatën përkatëse për punën që e bën. Do të zhvillohen module, do të dizajnohen detaje të moduleve dhe trajnimeve që do të bëhen në vazhdimsi. Pra është një nismë e cila besoj që do të dhe qëndrueshmërinë e vazhdueshme të sistemit bibliotekar në Republikën e Kosovës. Jemi fokusuar në aktivitetet e programit. Do të ketë në nëntor dhe në shkurt do të ketë seminare 3 javore nga 3 ekspertët amerikan, Robert Montoya, Gregory Lizer dhe Sean Pessin, të cilët janë universitetet ndryshme të Kalifornisë në Los Angeles. Pastaj ligjëratat dhe sesionet do të fokusohen në 6 lëndë kryesore të fushës së bibliotekarisë. Do të thotë do të fokusohemi në këto 6 lëndë, të cilat do të trajnohet stafi bibliotekar që më vonë ky staf i trajnuar të trajnoj të tjerët dhe të përditësohet dhe gjithë programin përgjithësi të përditësohet në vazhdimsi gjatë viteve. Projekti do të jetë 1 vjet. Do të thotë korrikon e vitit 2021 do të përfundoj, shpresoj me sukses do të realizohet kjo e gjithë kjo, do të bëhet implementimi i këtij projekti dhe më pas të fillojmë edhe me programin që të licencohet programi dhe të fillojmë Biblioteka Kombëtare të fillojë me certifikimin e trajnerëve dhe punëtorëve të bibliotekës. Programi kombëtar në fushën e arsimimit bibliotekar do të jetë një mundësi e mirë për të gjithë ata që janë të interesuar të aftësohen në këtë fushë mjaft të rëndësishme për bibliotekat dhe njëherët kjo do të ndihmojë për zhvillimin profesional të bibliotekave në Kosovë. Ky program do të jetë shumë i rëndësishëm, pasi që ne një grup punëtorësh jemi punësuar vitin e kaluar dhe nuk kemi pasur përvojë apo njohuri të mëparshme rreth bibliotekarisë dhe sigurisht që kjo do të ketë rëndësi të madhe për punëtorët e ardhshëm. A keni pas më herët trajnime apo ndonjë seminar që i përket kësaj fushë të arsimimit dhe si e sheh ndoshta implementimin e këtij projekti tash? Po sigurisht prej që kemi punësuar, ka qenë vështirë për ne, pasi që kemi ardhur këtu pas një përvojë dhe kemi pasur trajnime të ndryshme në katalogim, në pasurim, në të gjitha departamentet pra të bibliotekës, po ashtu kemi mësuar edhe sistemin ALEF, i cili është një program bibliotekar, për të cilin na është ofruar edhe literaturë e bollshme. I takoj brezit të mesëm të punëtorëve të bibliotekës. Më herët nuk e kam ditë se çfarë pune kryet një bibliotekë dhe çfarë sektoresh janë, mirë po thjesht vetëm i kam ditë sallat e leximit, mirë po me ardhjen time në bibliotekë kam filluar të trajnohem në secilin sektor të bibliotekës. Me që rast trajnim na kanë bajt punëtorët e vjetër me shkollë të mesme të bibliotekarisë, të cilët e kanë shkëmbyer përvojën e tyre. Po ashtu kemi mbajtur disa gjatë seminareve dhe javave të bibliotekës, ku pas kohë kemi mbajtur edhe trajnime nga ekspertë të fushës ndërkombëtare, të cilët po ashtu na kanë ndihmuar shumë.
Nisma për hartimin e një programi kombëtar të aftësimit bibliotekar ka filluar në vitin 2018 në kuadër të javës së bibliotekës në Kosovë me temën Arsimimi dhe trajnimi bibliotekar, në të cilën veprimtari ishte i angazhuar edhe Robert Montoya, profesor i shkencës së bibliotekarisë dhe informacionit, i cili më pas, nëpërmjet programit Fulbright, ka punuar edhe për zhvillim të plan programit për arsimim bibliotekar, që do t'i shërbente themelimit të programit të studimeve bachelor në kuadër të Universitetit të Prishtinës. And so this grant is intended to do just that. It's intended to train current librarians across the country. And so there's a reason why the name of this program is Library Supporting Kosovo Communities. It is very important to us, and it has been very important to us as we've been thinking about this program, to make sure that we're training librarians from all areas of Kosovo, large cities, smaller towns, because here equity is very important. Libraries have long been supporters of helping underrepresented areas, rural areas outside of the city. And so this program will bring librarians throughout the country to the National Library and various other sites throughout the country. And we will train librarians to do just this, to work in communities, to create innovative programming, to work with schools and colleges and universities, to use their collections in ways that really get across the importance of what it means to be Kosovar, right, at this particular contemporary moment. And so I think that's absolutely critical here. And in addition to having representation from all over the country, we also want to, to train librarians that are working in different environments. So you have librarians that are working in school libraries, in university libraries, in smaller community libraries or public libraries. And so our goal here is to really have a broad reach into the library sector, to be able to create a host of professionals that can really go out and make libraries, right, more central to the overall national goal of improving the lives of all community members in the country. And so I'm very excited about this initiative, and I'm indebted to the partnership of the National Library, the U.S. Embassy, and the Fulbright program as well, which really started this off a few years ago. And so this is really the culmination of a lot of people doing a lot of hard work. And we're very excited to get started in November, assuming that COVID-19 makes that possible. But in either case, right, we are going to be starting very soon. And we really just look forward to getting this off the ground. The National Library is committed to continuing the program, and I myself, with the partnership of UCLA and my colleagues, will continue. And there's a last couple of people that I would like to thank here as well. Two of my colleagues will also be serving as faculty in this program. Gregory Leeser, who is an associate professor at the University of California, Los Angeles, and Sean Pessin, who is a lecturer at California State University, Northridge. And so all of us will be involved in providing a critical education to librarians in the country, and we are excited to get started. Në Kosovë, deri më tash, nuk ka ekzistuar një infrastrukturë e dur arsimore dhe trajnuese për të mbështetur shërbimet kryesore të ofruara nga bibliotekat. Prandaj, bibliotekat e Kosovës, të cilat mbështesin komunitetin e përdoruesve e të ulëmtuesve të tyre, do të kenë mundësinë të përgatisin dhe të mbajnë të aftësuar një kuadër profesional nëpërmjet një modeli të zbatueshëm dhe të qëndrueshëm të trajnimit bibliotekar, që mund të zhvillojë dhe përmirësojë sipas standardeve të njohura bibliotekare shërbimet e bibliotekave për qytetarët e Kosovës. Biblioteka Kombëtare e Kosovës synon që ky projekt të ketë ndikim afatgjat në arritjen arsimore dhe aftësimin e bibliotekarëve të Kosovës.
ky program, do të thotë programi kombëtar i arsimimit bibliotekar, nuk ka ekzistuar më herët. Pse ka ndodhur kjo ndoshta dhe a është dashur vetëm kjo mbështetje e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të filloj ky projekt, implementimi i tij, apo pse ka munguar kaq gjatë? Sa kam informacion, mund të supozoj, nuk jam e sigurt, para luftës ka qenë një program arsimimi, por provimet profesionale dikun janë dhënë në bibliotekën kombëtare, me sa e di, në Beograd. Pas luftës asnjëherë nuk ka pas tendenca, kanë pas synime për zhvilluar një program të bibliotekarisë, mirë po deri tash nuk është, tash pritet realizimi i tij. Dhe cilat janë pritjet nga ky program, si e shihni do të ardhmen, sigurisht që do dalin kuadro të reja të aftësuara në këtë fushë, por mendoni që do të funksionojë vërtet dhe do të vazhdojë edhe gjenerata më tepër? Dëgjoj, ne vazhdimisht kemi majtur trajnime në bibliotekën kombëtare. Biblioteka kombëtare edhe me ligj është e obliguar, me ligjin për bibliotekat është e obliguar të aftësoj personelin bibliotekar kudo në bibliotekat e Kosovës. Pa dyshim se ky program do të jetë i suksesshëm, si për stafin bibliotekar, po edhe për shërbimet në komunitetin e Kosovës në përgjithësi. Shërbimet të cilat komuniteti i merr nga biblioteka, do të thotë aktivitete të ndryshme të cilat zhvillohen në biblioteka të botës sot, pse mos të zhvillohen edhe në bibliotekat e Kosovës, jo vetëm në bibliotekën kombëtare, po edhe në bibliotekat publike speciale, bibliotekat shkollore apo në bibliotekat të tjera të institucioneve të ndryshme. Andaj edhe kam bindje të plotë që ky projekt do të jetë shumë i suksesshëm dhe stafi bibliotekar do të avancohet dhe do të aftësohet për matutje dhe për të mirën e fushës të bibliotekarisë në Kosovë. Biblioteka Kombëtare e Kosovës, pas realizimit të këtij projekti, përkatësisht themelimit të këtij programi, merr zotimin për përgjegjësitë që i përkasin edhe me ligjin për bibliotekat, për akreditimin dhe më pas implementimin e programit kombëtar të trajnimit dhe aftësimit profesional të vazhdueshëm, duke organizuar edhe provimin profesional për punëtorët bibliotekar. Kjo do të mundsojë që Biblioteka Kombëtare e Kosovës të jetë gjithashtu qendër metodike për zbatimin e standardeve dhe të rekomandimeve të institucioneve dhe asociacioneve përkatëse ndërkombëtare në veprimtarinë dhe të informacionit bibliotekar.